Vjedhja e automjeteve apo e targave rezulton një fenomen mjaft i njohur. Vitin e kaluar në Durrës u denoncuan 27 automjete të vjedhura, me një mesatare rreth 2 automjete çdo muaj, ndërsa pas hekurave kanë përfunduar 8 autorë. Ndërkohë, në këto 2 muaj të parë të vitit 2024 rezultojnë të vjedhura 2 automjete, autorët të cilve nuk janë arrestuar ende nga policia. Burime nga drejtoria vendore e policisë konfirmojnë për Durrës Lajm se pikë synimi i hajdutëve janë kryesisht automjete luksoze, siç ishte rasti disa ditëve më parë kur në zonën e plazhit u vollt një automjet tip Range Rover. Ndërsa sot policia e Durrësit njoftoi arrestimin e ish antarit të bandës së Gaxhait në Vlorë, Armando Sulejmani, i njohur ndryshe me Nofkon Çipuri. Sulejmani dyshohet se ka vjedhur një makinë në Tiranë në bashkëpunim me persona të tjerë, ndërkohë që në momentin e arrestimit ka qenë duke lëvizur me një makinë të vjedhur me targa të mbivendosura. Të njëjta targa janë të një makine Range Rover që rezulton e vjedhur disa kohë më parë në Tiranë. Sipas policisë së Durrësit, fenomeni i vjedhjes së targave është shumë i përhapur sesa vjedhja e automjeteve. Të njëjtat burime saktësojnë se autorët e vjedhjeve synojnë kryesisht automjete të parkuara në zona ku ka mungesë ndriçimi apo kamera sigurie. Në njoftimin për shtypë arrestimin e 48-vjeçarit Sulejmani, policia e Durrësit thekson se automjeti me targa të vjedhura dyshohet se do të përdorej për të kryer ngjarje kriminale. Është fakt i njohur tashmë që pas çdo atentati, autorët lën pas një automjet të djegur, të cilët gjithmonë kanë rezultuar të vjedhur kohë më parë.